Fotoja që përloti botën vjen lajmi i trisht nga sportisti i njohur. Pak ditë më parë ai përloti botën me foton e fundit me vajzat e tij. Sportisti i njohur i golfit Gerard Derjee në shtratin e spitalit me serumin në krah, ndërkohë dy vajzat e tij qëndronin pranë. Me vogla ishte shtrirë në krevat së bashku me tatin që i dhuronte një prej puthjeve të fundit. Pas asaj fotoje mjaft prekse ka ardhur dhe lajmi i trisht. Leucemia e ka mundur Gerard. Dyherë ai e kaloi me sukses sëmundjen, por këtë herë fitoi ajo. Sportisti i njohur ka mbyllur syt përgjithmonë. Ai vdiq mbrëmjen e së mërkurës në orët e vona. Sporti i golfit ka humbur një prej lojtarëve më të mirë.